Nuk ishte ajo që donin të dëgjonin mbështetësit e përpjekjes për shkëputje të Katalonjës nga Spanja. Parlamenti Evropian votoi për heqjen e imunitetit të udhëheqësit separatist Carles Puigdemont. Kërkesa për heqjen e imunitetit të Carles Puigdemont i Casamayo është miratuar, thanën presidentja Parlamentit Evropian Heidi Hautala. Puigdemont ka jetuar në mërgim në Belgjik pasi Madridi ngriti akuza ndaj tij dhe të tjerëve për organizimin e referendumit për pavarësi në vitin 2017, që një gjykatë spanjolle e shpalli të paligjshëm. Vendimi i Parlamentit Evropian i hap rrugën ekstradimit të tij në Spanjë, ku ai pritet të përballet me akuza për nxitje të kryengritjes. It is a sad day for European Parliament. Është një ditë e trishtuar për Parlamentin Evropian. Ne humbëm imunitetin, por Parlamenti Evropian dhe demokracia evropiane kanë humbur më shumë, tha ish presidenti i Katalonjës Carles Puigdemont. Çështja e Katalonjës ka ndarë thellësisht Parlamentin Evropian. Kjo çështje bëhet edhe më e debatueshme nëse merret parasysh mënyra se si ligji spanjoll e përkufizon kryengritjen dhe rebelimin, që mund të ketë pasoja të ndryshme për zotin Puigdemont. Krimet e rebelimit dhe nxitjes së kryengritjes nuk konsiderohen në të njëjtën mënyrë nga të gjitha vendet anëtare të BE-s, thon analistët. Dënimet për nxitje të kryengritjes në Spanjë mund të arrijnë deri në 13 vjet burg, ndërsa në Belgjik ky lloj krimi nuk njihet. Se envía una señal a España de que ojo porque mesazhi për Spanjën është që të veprojë me kujdes sepse këto dënime janë jashtëzakonisht të debatueshme. Mendoj se kjo shpjegon përçarjen në Parlamentin Evropian. Shumë deputet evropian i shohin të gjitha procedurat gjyqësore kundër këtyre udhëheqësve si shumë problematike, ndërsa të tjerët në një farë mënyrë e mbështesin Spanjën sepse ajo është anëtare BE-s, thot Ana Sofia Cardenal, profesore e shkencave politike në Universitetin e Hapur të Katalonjës. Aktivisti Jordi Cuixart, i cili nuk shkoi në mërgim si ish presidenti i Katalonjës Puigdemont dhe separatistët e tjerë katalanas, u burgos dhe po vua një dënim 9-vjeçar për nxitje të kryengritjes. Pas dënimit, ai kishte liri të kufizuara dhe në një intervistë për mediat u shpreh se Spanja po zbatonte një ligj të vjetër. Porque en realidad el delito de sedición en finales Në realitet akuza për nxitje të kryengritjes në fund të shekullit të 19 dhe në fillim të shekullit të 20 vuri përball anëtarët e ushtrisë që u rebeluan kundër pushtetit dhe ligjeve të asaj kohe, tha Jordi Cuixart, udhëheqës i Lëvizjes për pavarësinë e Katalonjës. Autoritetet spanjolle kanë pezulluar masat alternative të paraburgimit dhe udhëheqësit e dënuar separatist tani janë duke vuajtur dënimin e plot me burg. Në zgjedhjet rajonale të shkurtit në Katalonjë, partitë propavarësisë morën më shumë se gjysmën e votave, pavarësisht pjesëmarrjes së ulët të votuesve për shkak të pandemisë.